Djetarë dalohen me gjihadin dhe davetin e tyre, të cilin e bëjnë për të mirën e njerëzve dhe për përhapjen e dinit islam. Kur thonë me gjihad, nuk është pa tjetër që këta të marrin pushkën edhe të shkojnë të luftojnë kundër armiqve, por gjihad në gjuhën Shqipe do të thotë sakrificë, mund, lodhje. Çdo lodhje që e bën njeriu, ai ka bërë gjihad sipas mundësive të veta. E a ka ma shumë se djetartë kush që bën gjihad? Jo. Lodhje ma shumë ti për këtë din kush bën? Djetartë. Pra, edhe mundohen, luftojnë rrugë Zotit, por edhe bëjnë davet. Ku ti nuk mundesh me e pa asë një djetari cili nuk merët me davet. Format e davetit e ta pasajnë të ndryshme. Dikush me fjalë, dikush me libra, dikush me emisione, radio, televizion, internet, fletushka, libra, e tjerë, e tjerë. Pra format janë të ndryshme, por më rëndësishme që ata tërë kohën e tyre e kalojnë në davet, edhe në sakrificë për hir të Allahut Xhelle Xhelaluhu. Edhe nuk mund ta shehni një dietar i cili kohën e kalon në knatësi. Tu të thamë me këta, nuk ka dietar i cili ka vakt me hup, ka kohë për të humbur, që ka kohë për të shëtit, ku na e dim fort mirë se përmendet nga një nxënës i Sheikh Albanit, Allahu e mëshiroft Sheikhin edhe e rujt nxënësin e tij edhe gjithë nxënësat e tij, ata që kanë marrë dije direkt edhe ata që kanë marrë prej librave të tij, thotë disa herë kemi insistu për me marrë Sheikhin me namajt ders në të banesën ku kanë ne këta shqiptarët, studentët. Thotë kur nuk ka pranuar se s'ka pas kohë. Edhe një ditë thotë vendosi me ardhë dhe na thal e lajmë takimin, e janë marrni me makinë, shkojmë filan vendin edhe pastaj mbine. Thotë kur erdhë, kur deshtëm me shku me e marrë, folëm edhe njëherë edhe i thamë, Sheikh a dvim me të marrë, thotë më tha ku do të shkojmë, cilën vend, cilën lagje. Thotë pasi i tregum, unë dalë edhe mendoj, tha jo nuk ve atje. Pse? Po thotë 20 minuta mas pa ku duhet me shku deri atje, me majtë dersën edhe 20 me ardhë. Thot, i bije 20 minuta, 40 minuta. Me i humë, thot, unë kohë, nuk pranoj, thot, me ardhë atje. Ose e janë të unë, ose e bëjmë në një vend më të afërt, më do një ditë tjetër. Pra nuk humbi kohë, nuk kish me humbi kohë. Pse se kohë atyre është e shajtë, është e vleshme, ja din vlerën. Nuk janë sigur se njerëzit e sodit që dalin rrugve dhe thonë, kur ta pytë, ka po shkojnë, thot, hish, vesh dola me hup. Ko? Kjo nuk ndodhë të djetarë. Pashtu përmendat se Sheikh Albani, Allahu e mëshiraft, në qasët e fundit të jetës, dhe duma në vitet e fundit, e kam fjallën të jetës ti, e kish hap një derë të re prej shkallëve jashtë, direkt me hynë në biblioteken e ti. Mos me hynë njerë në koridar, pastaj në derë. Kur i shpyt prej nëzvanzve, pse e ke qelë këtë derë, thot, se kjo ma shkurtan rrugën për 3-4 metre. Kështu. Për 3-4 metre e ka shkurtu rrugën, thot mësë më humbë kohë, se gjdo ditë ka disa herë të hynë, të dalë, thot, mu po merë kohë. Janë mundu maksimum me shfrydzu, kjo është gjihad, kjo është sakrificë në rrugë të Allahot.